Përshëndetje në zësë të dashur dhe mirë se të akome për sëri. Me mua arsimtarin e Gjuhë Shqipe për klasë të teta, shpejtimi usenin. Kurse njësia sot në mësimorë është, unë luftoj veç për liri. Fusha kurikulës Gjuhë dhe komunikimi, lënda Gjuhë Shqipe klasa 8 me mua si mësimdhënës. Në vazhdim, po ashtu bashkë shojmë edhe rezultatet e të nxënërit për orë mësimore. Shojmë fjalët këq, si dhe burimin e njësisë sot me mësimore. Vazhdojmë tutje me jetën dhe veprimtarinë letrare të shkrimtarit. Gjeçfishta ka qenë arsimtar, shkrimtar, përkthyes dhe po ashtu kryetari i Komisionit për Hartimin e Alfabetit në Kongresin e Monastirit, antar i delegacionit të qeverisë për mjetë në konferencën e Versailles, si dhe zëvendës kryetari i legislativit shqiptar me vitin 1921. Pas dekatës së dytë të shekullit 20, Fishta ju imponua kulturës shqiptare, jo vetëm si shkrimtar, poet dramaturg e prozator, por edhe si kritik, historian i letërsisë dhe estet. Për një gjysmë shekulli, ishte figura mbizotruese e letërsisë shqipe, madje që kur ishte gjallë kurrëzua si poet kombëtar. Pas vitit 1945, kur u vendos regjimi komunist, vepra Fishës u ndalua dhe qëndroi e tillë derisa u përmbës diktatura komuniste. Në fushën e letrave, Fishta lëvroi gjeni të ndryshme, si poezinë epike, ashtu edhe atë lirike, satirikën, dramën, publicistikën, por edhe përkthimin. Si ndërme përfaqësueset e poetëve romantik, shkroi vepra që zhvillojnë temat të poezisë gojore dhe të traditës, duke u mbështetur shumë mbi modele stilistikore folklorike, duke përfshirë edhe metrikën folklorike. Përmendim veprat e shkrimtarit. Shkrimtari Gjergj Fishta ka shkruar e botuar 20 vepra të veta, originale, kurse në ndërshkrim i ka lënë 10 vepra të tjera letrare. Ndër të tjerash, po veqojmë përmendin ato si në vijem. Lahutën e valsis e konsideruar si krye vepër, bëtimi i plotis cilës është bërë në 1937, Anzat e Parnasit, Satir, Valja Parizit, Shqiptari gjydetnuam, Melodram, Shqiptaria gjydetnuame, Melodram, Juta Makabe, Tragedi, Gomari Babatasit, Mrizi i Zanave, si dhe Jerina ose Mretnesha e Luleve. Lahuta Malcis konsiderohet si krye vepra e shkrimtarit Gjergj Fishta. Vepër kjo të cilën autori nisi ta shkruaj që në vitin 1905 për ta përfunduar atë më 1937. Epopeja e Lahuta Malcis përshkruan luftrat e dy brezërve, mirëpo këngët e saj më tepër tregojnë ngjarje të veçanta. Ajo nuk është një poem që ka një veprim kryesor dhe një hero kryesor, siç janë eposet e mëdha. Heronjtë e Lahutës janë të shumtë, ndërta Oso Kuka, Marash Uci, Gjoluli, Tringa, Abdulfrashi, Ali Pashgucia e të tjerë që funksionalisht në vepër janë të ngjashëm sepse kanë veçantit heroizmit shqiptar. Vepra nis me këndimin e heroizmeve shqiptare për të mbrojtur tokat e veta nga sulmet malezeze, të përqendruara në Shqipërinë e Veriut. Mirpo, vjen duke zhuruar në hapësirë dhe në kohë për të kapur ndordhit e cilësit shqiptare. Vepra nis me trajtimin e një krahine, për të zgjeruar në tërsinë etnike shqiptare, nis me trajtimin e burrërisë së një mjedisi për të arritur te koncepti i kombit. Në këtë mënyrë, Lahuta Malcis bëhet vepër për himnizimin e përhershmërive shqiptare, apo projekt idealitetit dhe i dëshirës shqiptare të Gjergj Fishës që nuk kufizohet në zona kohe e as hapësirë. Si e tillë, vepra mbështeten në tri tipe këngësh: historike, kreshnike dhe autoriale. Lahuta Malcis është një vepër epike me një ndërtim të brendshëm dramatik, ku spikasin veprimet, dialogu, përshkrimi i shkurtur dhe gjuha e folur e kthyer në gjuhë të shkruar, që ka shenjat e emocionalitetit të folësit, të afrueshme me karakterin e personazheve. Pjesë shkurtër nga interneti. Vim tek vargjet e shkurtra nga Lahuta Malcis, poezia Unë luftoj veç për liri. Sa që se dzanën kjo Shqipni, unë kam dej me pushë për faqe, e për vende për liri, kam raprej, kam banu në gjaqe. Kam shkru e jetin si bishmalit, zbathës desh edhe pangran, por as mbretit, por as krajlit, të në gjatjeta si kam thanë. Unë kam ruajt gjuën shqiptare, unë kam bajt doke e kanu, e as për pare, as për timare, gjaket par si kam muhu. Unë luftoj veç për liri, për erstem e për Shqipni, se unë të hujen se du në shpi, s'duhet të një as krajl as mbret, mbret shqiptari është në vend vetë.
Në vazhdim, lexojmë një poezi tjetër të shkputur nga vargjet shkputura nga lahuta malësisë për njërin prej kryetrimave të saj ose kukën. Zot çka than një avdi pasha, pas ka mbet Shqipnia më vasha, që se sleka brenda një djalë, në të vranin mu e sot me mdalë. Në të vranin ma të zes tërthore, ku mben shkret sa armë mizore, ku mben djerë sa toka graqore, ku mben vuthnat pa bakti, vetë pricuba shtë malit zi që po vrasin djelët e ri, që po marin lopët me vica, që po presin dhend me ogica, e po djegin kula e stane, e po thajnë ka që zemra nane. Eh, po knjazi kecetina, ka që cubat ka vranina, për me vra, ata për me pre, për me djegun ngur edhe. Vesh si të nisë diga me ne, pse dushmani ashtë të ndërsy, të këmbretit për me imsy e me i rëmby. Një djallë më votër të mishte la, paq me i lanë, tamën me fsha. Paq me i lanë, motrën me kja, të mjerën motrë e hu pavla. E në vranin u keshtu e qitun, cubat knjazit për mja pritun. Për mu e djallë nuk më ka qëllue, e në shqybni një djallë drangue, të cilit mos të dhanë djeta për daullet e trojet veta. Fort kërkova, es mund e gjeta. Poezia vazhdo në tutje, pra vargjet janë të shkputura, nga ato shumë që janë në vazhdim, ju të mund të lexoni atë në original. Vazhdim shohim një slajd me figurën e gjeshfisës dhe ballinën e lautës së malësisë. Kurse lexojmë thënien e tij të njohur, më mirë me dek në mdhe mu kja, se për gjallë me mbet në nshkja. Pra është cilësuar edhe si Homeri shqiptar, pra është atë gjeshfishta. Dëmtuar të dashur, me kaq edhe përfundon njësia sot mësimore. Duke falendur për mëmendjen, mirë pashëm deri në takimin tonë të radhës.